të investime dhe të bugjeteve. Jo si ki, ore, ti kopsi gjërat, po ti keta i tjerë që ti mbari, ato s'kishin as dokumente letrat e veta. Pra si, nuk kishin burime njerëzore, nuk kishin struktura, nuk kishin menaxhim, nuk kishin sisteme. Ne ta hapim pak debatin zot. Çuam sa duash se spos, nuk është ky objektivi. Objektivi i diskutimit është që 374 po ishin tepër. Ishin, jo vetëm ishin tepër, ishin jo funksionale. Dhe objektivi jo të gjitha. Dhe ishin jo funksionale dhe objektivi për të pasur mundësi që ato të kenë që njësi administrative, njësi bashkiake, të ofrojnë shërbime, të bëjmë prokurime, të bëjmë planifikim ekonomik, të bëjmë planifikim zhvillimor, të bëjmë planifikim urban, të bëjmë planifikim ligjor, nuk funksionon të dot me 374. Por nuk i ke dhe 6-1 pra mron the edhe në debat të ndjek dikon, nuk i ke dhe sot po dhe dite, shifra të ture tani, tani, me këtë gjën mund të bi dakord me ty unë. Po ne do bim dakord për çdo gjë. Një sekond, do bim dakord. Pastaj pris se kemi kohë. Gjë që bim dakord, gjë që bim dakord që 374 nuk bënin. Bram dakord për këtë. Bram dakord. Tani tutje tash. Tani kalojmë tutje. Të diskutojmë, a ishin mirë 6-1 apo na duhet më pak se 6-1? Këtë do ta diskutojmë. Ministri, kryeministri ka thënë në mënyrë sistematike thotë që unë çu për reforma nuk isha për 6-1. Po nuk është ky debati. Tani me këto 6-1 që ishim, hajde unë ju ftoj vetëm 2-3 të dhëna. Të hapim stadin 8 nëse mundemi, në orën 8. Dhe tre të dhëna që janë të dhëna administrative që mi konfirmon dhe ti besoj se janë administrative. Po unë kam raportin tim dhe unë i konfirmoj këtu. Këtu, këtë kërë i konfirmoj, si tu i kam, ose me i dhe një kemi morjeti, ti shikoj. E ke slajdin të të zotim asë dukat? Atere, e para, tarën dhe veta vendore, në 2023 janë rritur 271% krasuar me 2015. Nga 13.1 miliard lek në 31 miliard lek. Pra, 271% më shumë të ardhura kanë pas bashkit, në tarot e veta, në krasur me 2015. Së dy, kjo është formalizimi i shtetit në tërësi, nuk ka të bëjë me reformën e kushtetit. Jo, ka të bëjë me ardhura që vjen vetë bashkit. Po pra, do të thënë formalizimi i shtetit në tërësi është ndryshe, ta them. Nuk ka të bëjë ta shpjegoj, është ndryshe. Jo, ka të bëjë me detaj. Është ndryshe në brendin e sigurisë, është ndryshe mundësia që ka Bashkia Tiranë për të mbledhur të ardhura dhe në Zallbastar, dhe në Zallherë, dhe në Shëngjesh, dhe në Petrenjë. Është ndryshe nga mundësia që kishin këto njësi të vogla, Zallherë, Zallbastar, Shëngjesh, Petrenjë, të mbledhin të ardhura vetë në këtë njësi, sa për qindë gatë sot? Do shkoj, i mbledh ajë sa duhet i mbledhi, do të shkoj këtë apet. Po se ti tash e lje po me bashkin të Tiranë, jo marrë, do shkoj, po ta marrë si shëmbull, dhe shëmbull i vlenë. Jo, vlenë, sepse arsua qa vlenë shëmbull i është që, a mundet Tirana tani në Zallbastar, në Shëngjesh, në Zallherë, në Petrel, në Ndroq, ti mbledhi të ardhurat më mirë, apo i mbledhte më mirë komuna Ndroq, komuna Petrel, komuna Zallherë, Zallbastar? Ta garantojnë me shifra që është ndryshe, do ta ardhë me shifra. E para, e dyta, do shkoj atje, e dyta, shpenzimet vendore, prapë këtë tabela 8, në vitin 2023 ishin 102% më të larta në krahasim me vitin 2015. Dhe nga 2.1%, një sekond, jo, po nga, se janë të dhëna të rëndësishme, nga 2.1% të prodhimit të brendshëm bruto, që ishin shpenzime totale vendore të gjitha bashkive në 2015, tani janë 3.1. 3.1. Në 2023. Skarënci, por ama, do thotë që totali i shpenzimeve që bashkitë bëjnë është 102% më i lartë krahasuar me atë gjën. Nga kanë ardhur këto? Nivel, çfarë është rritur? Janë rritur edhe granti vertikalisht, të dyja horizontalisht, janë rritur të dyja. E tjetra, detyrimet e njësive vendore janë ulur me 60%. Jo, ta them këtë shifrën dhe ta mbyll. Nga 12 miliard lek që kanë qenë, janë 4.8 miliard lek. Dhe nga 92%